Të nderuar zonja dhe zotrinj, ju kryetari të bashkisë, Zotit Adriatik Mema, i jep profesor doktor Pëllum Pipero titullin qytetar nderi Skraparit me motivacion për veprimtari të shuar profesionale dhe akademike për gjatë gjithë karrierës së tij në fushën e mjekësisë, veçanërisht atë të sëmundjeve infektive, si dhe për kontrollin e çmuar profesional dhe publik në përballimin e situatës së pandemisë shkaktuar nga COVID-19, miratuar me vendimin numër 24 datë 28/5/2020 të Këshillit të Bashkisë Skrapar. Ju lutem, më lejoni të ftoj nën kryetarin e Këshillit të Bashkisë, Zotin Besnik Tempo, për të dorëzuar certifikatën qytetar nderi Skraparit për Zotin Pëllum Pipero. Përshëndetje, qytetarin me... për titullin qytetar nderi i Skraparit. Kam kënaqësinë t'ju them se ky është i pari titull që ky Këshill jep në këtë mandat të tij. Kënaqësia është edhe më e madhe kur në këtë titull e merr njëri me vlera si ju. Ju uroj shëndet, çdo të mirë në familjen tuaj dhe kur mos u lodhni të punuari për shërbim të njerëzimit. Nuk e kam të lehtë të flas sot, edhe pse jam mësuar të flas shpejt. I nderuar zoti ministër, i nderuar kryetare perfekte e qarkut të Beratit, i nderuar kryetari qarkut të Berat, të nderuar antar të Këshillit bashkiak, i nderuar kryetari bashkisë, të nderuar dhe shumë të dashur bashkëqytetar të Skraparit, ndjehem jo vetëm i emocionuar, pak i befasuar për titullin e madh të qytetarit nderit që marr sot nga Këshilli Bashkiak i Skraparit, me iniciativën e shumë qytetarëve, ndoshta edhe të kolegëve, dhe me këtë rast me lejoni të them dhe të nderuar kolegë që jeni prezent, sepse të bëjmë në lapsus, është obligim i madh, është nderi i madh, po dhe përgjegjësi e madhe, të kesh titullin qytetar nderi, aq më tepër, të kesh titullin qytetar nderi të Skraparit, të cilit nuk i ka munguar as burrat, as grat, as pedagogët, as profesorët, as doktorët, as akademikët, as deputetët, as ministrat. Bashkë me ju, një duartërokitje të madhe për të gjithë ata që brez pas brezi e kanë nderuar dhe vazhdojnë të nderojnë Skraparin. Kjo pandemi evidentoi shumë vlera të shoqërisë njerëzore. Evidentoi solidaritet, evidentoi mirë kuptim, evidentoi, të thosha, përkushtim, evidentoi respektim të disa normave të veçanta, disa lije të veçanta, shpesh të detyruara, asnjëherë të dashura, por shumë të nevojshme, të domosdoshme, të thosha. Dhe në këtë pandemi, shumë, ndoshta të gjithë kolegët e mi, unë bashkë me ta, kemi bërë dhe bëjmë çdo ditë atë që ky moment na e solli për ta bërë detyrë. Pra në këtë aspekt kemi bërë detyrën, jo gjë më shumë. Ndaj ndjehem 10 fish i obliguar kur më vlerësoni me titullin qytetar nderi për një detyrë tashmë në procesin e sipër.
Shumë kolegë të mi ndoshta kanë bërë shumë të përsëritur dhe vazhdojnë të bëjnë shumë të përsëritur. Unë si pjesë e ekipit tyre, si pjesë e kësaj do thosha gjenerata e mjekësh që me sa duket do të bashkëritë do të quhet gjenerata e Covidit, kemi bërë dhe vazhdojmë të bëjmë detyrë. Sa mirë kemi bërë, e dini ju. Sa mirë do ta bëjmë, natyrisht është edhe një obligim më shumë. Dua edhe një herë t'ju falenderoj me zemër dhe t'ju them titulli që më jepni sot më obligon e më detyron të shërbej edhe më mirë, të shërbej edhe më shumë, të mos lodhem, por mbi të gjitha unë dhe familja ime, e cila më është gjendur pranë në çdo moment, më ka mirë kuptuar në çdo moment, madje më ka pranuar kështu si jam, pra unë dhe familja ime i berot të përgjithësi do t'ju jenë mirë njohës për gjithë jetën. Ju faleminderit. Gjithë vendin gjendeshin përballë një situate të vështirë dhe komplekse për shkak të përhapjes së COVID-19, teksa qeveria e kryeministit Rama, spitalet dhe institucionet shëndetësore ishin dhe janë të gjithë vendin në gatishmëri për t'i përballë këtij armiku të padukshëm, për të kthyer tashmë në një rrezik dhe kërcënim serios për jetën njerëzore në gjithë globin, janë bluzat e bardha, mjekët, infermierët dhe gjithë personeli tjetër mjekësor, të cilët të rreshtuar në frontin e parë kësaj lufte, me punën e tyre, me sakrificën, për kushtimin, dashurinë për njerëzit, u shndërruan në heronjtë e vërtet të përballimit të kësaj situate të pazakontë. Të gjithë jemi dëshmitar të kontributit të tyre sa profesional dhe human. Të punës së tyre dejnë kufit e lodhjes së tej skashme, për t'ju shërbyer njerëzve të prekur nga ky virus, për të ndihmuar ata që vuajnë për të shpëtuar jetë njerëzore. Në asnjë moment nuk u dorëzuan, por me shërbimin e tyre u bën inkurajimi më i madh për gjithë shoqërinë. Ka qenë shumë prekse se teksa dëgjoja fjalët e një mjeku kur thoshte: "U ndava nga familja për disa muaj, nuk munda të përqafoja vajzën time. Këtë e kam bërë për t'ju shërbyer ju pacientëve, por edhe për të mbajtur të sigurt familjen time." Një ndër ta është dhe profesor doktor Pullum Pipero, i cili me punën e tij në ndihmë të pacientëve të prekur, me artikulimet e tij publike, me këshillat e tij të çmuara dhe shumë profesionale, u bë shumë shpejt njeriu që përçonte qetësi dhe siguri tek të gjithë qytetarët në mbar vendin. Dhe ndërsa çdo ditë informohemi se si progreson pandemia, numri të prekurve dhe atyre të shëruar, qytetarët në jo pak raste prisnin dhe presin mbrëmjen përpara televizorit për të dëgjuar se çfarë do të thojë doktor Pipero apo kolegët e tij të nderuar. Dinjitos doktor në çdo darje publike. Për gjatë këtyre ditëve të vështira, në cilësinë e kryetarit të bashkisë Skrapar, ka marrë shumë telefonata dhe mesazhe nga qytetarë këtu në Skrapar, nga skrapari që jetojnë në Tiranë, Durrës, Vlorë apo Gjetkë, madje edhe nga qytetarë të tjerë që në një mënyrë apo tjetër i lidhin diçka me Skraparin, të profesioneve nga më të ndryshmet, të cilët me dashamirësi më kërkuan ti paraqisja Këshillit të Bashkisë propozojmë propozimin për të nderuar doktor Piperon. Por gjithçka ju doktor po bëni ditë pas dite në mënyrë aq intensive, me aq përkushtim dhe dashuri, gjithë ditën në spital dhe mbrëmjeve derivon në studiot e televizionit, në komunikime publike. Të dyja pjesës së tërës, pjesë e një kontributi të jashtëzakonshëm që ju dhe kolegët tuaj po jepni në përballimin e kësaj pandemie të rrezikshme. Shoqëria ju është shumë në borxh dhe ju është mirënjohëse, ju dhe kolegëve tuaj, puna dhe kontributi juaj do të mbahen më gjatë. Jam shumë i lumtur të jem unë ai që materializova një dëshirë kaq kuptimplotë të qytetarëve për t'u nderuar ju me titullin qytetar nderi i Skraparit. Po kaq jam mirënjohës kryeministit Rama, i cili mbështeti fort këtë zë të qytetarëve, si dhe Këshillit të Bashkisë Skrapar, anëtarët e cilit e votuan me unanimitet të propozim. Është ky një akt qytetarie i gjithë sa përmendëm sipër, për të nderuar jo thjesht një mjek për nga profesioni, por dhe një personalitet publik si ju, doktor Pipero. Për gjithçka ju keni bërë për gjatë gjithë karrierës tuaj,
në ndihmë të shoqërisë, në ndihmë të njerëzve në nevojë. Keni qenë ju që çdo ditë karrierës tuaj me punën tuaj fisnike, kudo ku keni shërbyer, keni bërë krenar familjen tuaj dhe gjithë derën e mirë dhe me emër të piperove. I keni bërë nder qytetarëve të Skraparit dhe më gjerë. Akti i sotëm i Këshillit të Bashkisë është një vlerësim i lartë qytetar për ju. Skrapari është me fat të ketë nxjerrë mjekë si ju, dhe falë Zotit jeni të shumtë në numër, që kudo ku keni shërbyer, me profesionalizmin që keni treguar, keni lartësuar jo vetëm emrin tuaj, por i keni dhënë vlera dhe vendit tuaj të origjinës. Si qytetar të Skraparit, më besoni na përshkon një ndjesie veçantë kur përmenden e njerëz si ju, doktor. Dhe ne themi me plot gojë, është nga Skrapari ai. Dhe duke thënë këtë madje me mburrje, sikur ju marrim edhe një pjesë të suksesit tuaj. I dashur doktor Pipero, ndërsa po dëgjon këto fjalit të mia, po shkon me shpejtësi në përmendje gjithë historinë tënde dhe të familjes tënde. Kohën kur fëmijë u largove nga Vishani, këti fshati që ju dhe të tjerë si ju i kanë dhënë emër të mirë, vështirësitë e një transferimi pranë Tiranës për një familje të madhe si juaja, po kujton vitet e tua të shkollës së mesme dhe universitetin, të dy ciklet të mbaruara me rezultate shkëlqyera, vitet e punës, pse jo dhe peshën që ke mbajtur në familje si mi madhi i fëmijëve. Çdo vështirësi e shpërblyer në sukses, vetëm nëpërmjet punës dhe përkushtimit. Po kujton besoj se sa i ke gëzuar të afërmit tënd në çdo hap që ke hedhur. Brengën e madhe që nëna juaj e ndar nga jeta në moshë të re, nuk ishte me ju të gëzonte suksesit e djalit të madh. Të shtëpis, jam i bindur që çdo gjë ke bërë dhe ke arritur në jetë, e ke bërë edhe për atë. Dhe ja ku jemi sot, qytetarët Skraparit, deputet, ministër, këshilltarët, gjithë së bashku, kolegë tuajt, për të shprehur vlerësimin tonë për ju. Ju e meritoni plotësisht të titull, doktor. Ju jeni tashmë më i riu qytetar nderi Skraparit, një titull që ju bën nder ju, familjes tuaj, në të njëjtë gjithë Skraparit, vendit tuaj të origjinës dhe gjithë skraparinjve. Jam i sigurt se ju do të jeni edhe më i motivuar.